Valza Selimi drejton një kafene në qendër të Prishtinës e cila është hapur para 3 javësh. Sot për herë të parë kafeneja ishte bosh për shkak të masave të reja të qeverisë së Kosovës për ta frenuar përhapjen e koronavirusit, të cilat përfshin mbylljen e kafeneve dhe restoranteve nga sot deri më 18 prill. Ne ka 3 javë që jemi hap, do të thotë është një goditje mjaft e rëndë për biznesin ton. Pasi që jemi në hapat e parë dhe kemi shpresu shumë, kemi pas vullnetin maksimal për një brand të ri si që është Moncherie, ndërsa tani situata pandemike ka ndiku shumë. Masat e reja lejojnë shërbimin merë me vete, por Valza thot se për një biznes të ri është thuaj se pa mundur të mbjetoj vetëm në përmjet këti shërbimi. Nëse vazhdon, është edhe më e keqe. Ne numrin e punëtorëve kemi shurtu, domethënë nga sot detyrimisht, nga 9 punëtorë sa jemi gjithsej, kemi rënë në 4. Do të thotë nuk është pëlqimi as i oni as i askujt tjetër, mirë po situata na ka detyruar që me vetëm me take away nuk mundim me mbjetur ma numër më të madh punëtorëve. Në kuadër të masave kufizuese është ndalimi i lëvizjes së qytetarëve nga ora 22 deri në orën 5, si dhe pezullimi i veprimtarisë së qendrave të mbyllura tregtare përveç shërbimeve thelbësore, siç janë dyqanet ushqimore dhe farmacitë. Arjan Zeka nga Oda Ekonomike Amerikane në Prishtinë në një bisedë për Zërin e Amerikës tha se shtrëngimi i masave duhet të ndodhë krahas ndihmës financiare të shtetit për veprimtaritë e dëmtuara. Sektori gastronomisë, si njëri prej sektorëve i cili është goditur më së rëndi prej shpërthimit të pandemisë së tutje, me të drejtë shpreh shqetësimin e tij për sa i përket edhe masave të reja ose edhe paralajmërimit për zgjatjen e këtyre masave në një kohë për një periudhë të pacaktuar. Çfarë duhet të ndodhë është në anën tjetër të ketë përkraje proporcionale nga ana institucioneve të vendit, duke e ditur që natyrisht kufizimi aktivitetit të punës ndalon të hyrat e ndërmarrjes, edhe rrjedhimisht mund të lërë edhe një pjesë të madhe të punonjësve pa të ardhurat e tyre mujore. Zoti Zeka thot se vonesat e mbështetjes për sektorin privat nga qeveria i shkaktojnë dëme të mëdha ekonomisë. Qeveria re vjen në një kohë delikate. Realisht ne jemi ankuar gjatë tërë kohës për vënesën në zbatimin e masave të parapara, edhe me ligjin e rimëkëmbjes ekonomike, edhe masave të tjera. Për rikujtim, ekzistojnë disa masa të pakës së parë, krejt pra të pakës së parë, emergjente fiskale të prillit të vitit kaluar, që nuk janë zbatuar asnjëherë. Po flasim për një periudhë gati një vjeçare të njësër masash të cilat nuk kanë gjetur asnjëherë zbatim, edhe sektori privat në anën tjetër shpeshherë është lënë në mëshirë të fatit. Masat shtërnguese të qeverisë së Kosovës u miratuan në një periudhë të shtimit të numrit të prekurve dhe atyre që kanë humbur jetën nga pasojat e infektimeve. Sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, në 24 orët e fundit janë konfirmuar 685 të infektuar, ndërsa 14 persona kanë humbur jetën nga pasojat e COVID-19-s. Të dhënat e fundit e quanë 95.341 numrin e përgjithshëm të infektuarve dhe në 1.928 të atyre që kanë humbur jetën. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.